E mund të tjetë janë ekspert dhe shkencëtar, kështu që... E mbyllim kapitullin e AstraZeneca-s, AstraZeneca dhe vendimi emës në qonë një tjetër. Në sa do tjetë e preferuar AstraZeneca për balë Pfizerit, sepse e gjitha kjo, nuk, të pak me që kam lexuar, nuk përjashton mundësinë edhe të një lufte politike, s'po shkojnë në konspiracione për të thënë luftë tregtare, midis një vaksine të prodhuar nga Oxford dhe një vaksine të prodhuar nga gjigant amerikano-gjerman, Pfizer-BioNTech. Por, ajo që është fakt dhe ka dalë në të gjitha mediat që merren me financat, është çmimi i njërës dhe i tjetrës. Pfizer-i është më i shtrenjtë se AstraZeneca. Neve sa e kemi marrë Pfizer-in? Nuk është një diskutim, besoj, që... Financiar, nuk është? Po jo, pse? Ja, më lejoni ta shpjegoj. Sepse në qofë se... Ajo, e kuptoni, ju e kuptoni, puna është të tjem pak më qartë për teleshikusin. Pra nëse kemi dy vaksina që janë njësoj të mira dhe efikase, me atë plus minus, ideja është njëra është me shtrenjtë, tjetra është me lirë. Sa do të mund ne të kemi akses të AstraZeneca, që prodhohet për më tepër në Europë, duke qenë dhe me lirë në raport me Pfizer-in? Atëherë, qeveria shqiptare tashmë prej muajsh është në përpjekje të pandalshme për të siguruar vaksinat. Ne e dim të gjithë që vaksinat janë sot malli, apo ilaçi, apo bari, apo arma më e kërkuar në thonjza në botë. Dhe e dim shumirë se cilat janë përpjekjet e mëdha të qeverisë shqiptare për të siguruar vaksinat në një kohë kur në vendet e rajonit ende nuk ishin filluar përveç Serbisë. Pra, përpjekjet tona për të siguruar 500.000 doza nga kontrata me Pfizer, për të përfshirë financiarisht në një instrument që është instrumenti i COVAX-it. A dolëm vonë në tregun e vaksinës? Absolutisht nuk dolëm vonë. Unë nisëm nga COVAX-i. Jo, absolutisht, COVAX-i është një instrument që ti do të parapaguash në mënyrë që të kesh. Dhe ne me COVAX-in kemi, po themi, parapaguar për 20% të populatës, janë 1.120.000 doza të cilat ne kemi të siguruara me COVAX-in. Dhe plus dozat e Pfizer-it me kontratën që kemi gjithashtu të parapaguar dhe që ka filluar... Nga COVAX-i s'ka ardhur akoma asgjë? Nga COVAX-i, pa tjetër. Pra, ne kemi siguruar tashmë një mbules për 800.000 qytetarë, pra me 1.600.000 doza vaksina. Pra, përpjekjet e qeverisë shqiptare nuk janë bërë në janar. Kanë filluar që në muajnë korrik gusht me instrumentin e COVAX-it, sigurisht që janë kohët e veta. Dhe duhet ju theme edhe diçka që është shumë interesante dhe për ta kuptuar qytetarët, që për vaksinën nuk ka qënë asë një vënd, nuk ka vënë në dyshim, apo nuk e ka vënë si opcion paran versus vaksinës. Të gjithë janë të gatshëm të financojnë për vaksinat, por duhet të kuptojmë diçka që vetëm disa shtete, që janë rreth 10 shtete nëse nuk gaboj, kanë zënë apo kanë parapaguar 70% pra të prodhimit të vaksinave për vitin 2021. Okay. Që këto 10 shtete janë vetëm 16% e populatës në botë. Pra, duhet të kuptojmë se çfarë patjetër se sa para janë hedhur, se si ka lëvizur edhe për nga pikpamja e fuqisë. Vetëm një detaj, është llogaritur në një lloj kostoje sa do na kushtoj deri në përfundim, deri në mbyllje të gjithë procesit, kemi një kosto para prakën. Sigurisht, zoti Xhafo e përmendi, varet nga vaksina, varet ka lloji i vaksinës, varet dhe kostoja e vaksinës. Ne jemi të përgatitur. AstraZeneca ju ka kushtuar 3.5 dollarë. Qeveria shqiptare, ne jemi duke qënë se për momentin kanë kërkuar që marveshjet të jenë konfidenciale, ne nuk mundet do të që të raportojmë për arsye. Atere, nderuar zonja ministre, ju thatë, kemi marrë 1.120.000 doza nga... Jo kemi marrë. Kemi parapaguar, Për 1.120.000 doza. Dhe parapagimi... Po, edhe ju keni thënë që keni paguar tek sistemi COVAX 4 milion, pjesim për 1.100.000. Po, jo më falë, nuk bëhet kështu llogaria, zotë Xhafo. Minë në regullë, pra ndajë për pjesë. E dipse nuk bëhet kështu llogaria, sepse më lejoni që t'ju shpjegoj. Të gjithë formulat apo mekanizmat ndërtojnë disa instrumente të cilat më pas jepen shteteve për të rënë në dakordsi. Ne kemi rënë në dakordsi që të bëjmë parapagimet në mënyrë që kur të vi çmimi i vaksinës të bëhet kompensimi në bazë të çmimeve që mund vinë. Pra, 4 milion dollar që janë paguar janë parapagim për blerjen e 1.120.000 dozave. Pra nuk bëhet një llogaritje e tillë sepse nuk është kjo formula. Më lini të bëj një pyetje tek fjalë kolegeve. Pfizer-i ka deklaruar
këto ditë në shkurt, sepse në Amerikë kanë një çik më të theksuar transparencën sepse kanë aksioner, janë kompani aksionere që duhet t'japin llogari dhe për shifrat e premtuara. Ju e dini për shembull që Parlamenti Evropian kur ka negociuar kontratat për vaksina edhe me Pfizerin dhe me kontratat e tjera janë mbyllur pa telefon në një zyrë vetëm pak minuta për ta lexuar kontratat.